to the beat, y'all. The body rock, y'all. Get your legs rock, y'all. Non-stop, y'all. Përshëndetje për shikues të Ziko TV-s, unë e Dona për emisionin Zhurma të kësaj jave, kam edhe një mysafire tjetër për ju, Mirsa Kërçeli. Mirë se erdhe në Ziko TV. Mirë mbrëma, mirë se ju gjej. Mirë, nuk është e raport që ke bo intervjist për Ziko TV-n, kështu që jo pse je Gjilanit të kena ma afer me bo intervjist, po je shumë aktive ashtu me klipe sana dhe ja vlen me të marrë intervjist. Faleminderit. Dhe arsyeja pse të kena ftu sot është sigurisht videoklipi jo të ri I këngës Status Quo. A mund është me na fol diçka më shumë kush e ka bo këngën, tekstin, pastaj edhe për videoklipin? Po, këngën e ka bo Virusi, tekstin Avni Qaili, videoklipin Video Arti. Kemi gjiru në Gjilan, krejt pjesë të klipit janë në Gjilan gjirume. Jo, është këto prapa ndërtesës sonë. Është mbrapa ndërtesës, edhe po m'duket që keni qenë aty prezent një kohë të e gjiru klip. Në Taras edhe kemi këqyrë të nkonë që shkojnë gjirime. Edhe, a ju ka pëlqy? Shumë mirë. Ajo pjesë ka qenë mas interesanti edhe që ndoshta që jemi knaq mas shumë ti. Kam qenë me 21 valltar në atë pjesë të klipit, edhe pse pak kemi shku keq shpejt me gjiru, për shkak valltarëve, nuk do isha mi mundu shumë, I lodh, po mirë ka shku gjithçka, pjesët e tjera kanë qenë skenat improvizume, diçka po mundona me kujtu diçka në klip ma interesant që ka ndodh. S'ka pas përveç ajo pjesa. Kur ka ndalë këtu ka pas shumë njerëz që ka ndalë prej banesave dhe tonë kohën ka këqyrë, kanë bërtit mirësa. Ajo ka qenë një atmosferë shumë e mirë që ndërkohë harrojsha që jem të gjiru klip, mu duke vetja sikur në koncert. Qa si ndjenje kisha se me të vërtit ka pas shumë njerëz dhe ka qenë shumë mirë. Mirë sa kemi vazhdu mi bo kështu gjirimet të spotem në ambiente të hapur atash, se edhe që ajo s'ke nuk pëlqy majs shumë ti, mës të harroj me cek. Po vjen shumë mirë. Po vjen shumë mirë edhe po ka pas raste që më kanë thonë ajo pjesë që ju ka pëlqyer më shumë ti. Ajo s'ken po menoj. Ndoshta pak edhe pse valltart e kanë bo. E kanë bo atë shown. Edhe sigurisht që me bo edhe pjesë tjera në ambientin të hapur apo edhe kom pas. Klipin punë e madhe e kanë në pjesën e qytetit aty mbrapa këtu përpara e kom pas njëjtën vend veç përpara. Kom pas në ambientin të hapur veç ja ko me bon këtë Gilanin, Okej, mirë se e kujtu ka një ideja me bo këtë pjesën e klipit jashtë. Do më thonë, kështu valltartë më shtyja të grupe më ndo klane. E jem ja ukon. Për atë pjesën me bo jashtë, ukon ideja jem edhe video artit, po ma shumë ideja ime ukon. Mirë, apo nga të regoni arsye pse halo asnjëherë nuk e ke ndru video artin për klipe. Muj me thonë që pej se e mojnë me mirësën si këngëtare, krejt klipet I ke pas me video artin, sa I dion. Po, krejt klipet I ka me video artin, do shta dhe pse jom da shumë e knaqen me punën e tënve, edhe gjithmonë po kanë risia, po kanë diçka nuk po hargjohen, për mendimin tim nuk po hargjohen, edhe po shkojnë po ecin me kohën, për atë arsye nuk e kam ndru, edhe jom shumë e knaqen me ta, edhe punën kur e bojmë tamam për qefi se I kam edhe miq të vjetër, kemi punu moti ko bashk edhe jam shumë e lirë me ta, ndoshta në atë pjesën e kohë kur gjirojna nuk e kam ashtu me pritu që po gjiroj, po knaqëm, gjatë gjirime knaqëm. Pjesën aty ku e kam profilin me mikrofon, atë pjesën kemi harru që jena të gjiruë, kemi ndalë kamerat edhe kalzoj shumë vica. Qaq ma jemi knaq, që ndoshta kom harru që jam gjirime, deri sa e kemi pa orën 5 mëngjezit, na të kesh. Ajo pjesa tjetër që është si me një tunel ashtu, ku bo ajo edhe ajo ka qenë skene improvizume apo? Ajo ka qenë me një fabrik, po hiç nuk di që shquhet ajo fabrik ku është, nuk ka qenë pjesë improvizume, po se vetëm doj efekta ashtu, jo në dhonë pastaj po, normal, ka qenë pjesa ajo e ndërtume, po efektet ajo edhe ngjyrat e normal, në montaj I kanë realizu. S'po të kuptoj edhe njerë? Amela! O zemrem, sa vjet I ki? O zemrem, vet! Okej, adhuru se mirësës, një vajzë vogël. Qysh? Më ndonë shumë? Faleminderit zemrem, edhe unë e ty shumë të du.
Edhe halla jote? Faleminderit zemrem. Tong, edhe unë ty shumë. Okej, kjo është koincidencë, do më thonë ndodhi rastisht e thiri një vajzë e vogël, Adela më do këtë e patë emrin, a? Mirë se me dhe i thej këtë dushëm. Edhe ju të gjiru mua, po, në këtë moment. Jo ndë raste që ja vlerë mi gjiru. Dhe kamermanin e keni. Okej, u këthim prapë me vazhdu intervistën. Mirë, zakonisht pjesa e dytë e intervistës tonë është për planën të ardhmen. Qa ki planifiku? Edhe na i spot kong, kështu single, na album, apo? Jo, për momentin jo. Nuk jam të punu kong, nuk jam të punu klip, po shumë shpejt ko me bo një ndështa një... Një risia. Po, s'pe përmendi më shumë edhe s'po du. Po du pak me lëmë befasi për të gjithë, se është pak ma ndryshe prej meje. Okej, edhe për krejt ata që për cilën Ziko TV në kanë pa që mirë sa veç është fitu se Qelësit Muzikor 2009, edhe të mërkurën, me 9 qershor, parasitet si mësafire speciali me dërzu kurorën, ashtë. Dërzoj, nuk jam javë. Okej, edhe mirë se qa ka ndru pe i vitit kalum deri tash që po matë finalja e madhe e Qelësit Muzikor 2010. Qa ka pas për mirësën gjatë këti viti, prej ati çmimit që e ke marrë? Normal, po foli për qatë kongë, për atë çmim, që jem një shumë e lumëtër edhe më ka arë shumë mirë, edhe kom fillu tani me risia tjera, edhe kom pas këtë kongën, kam kongën me Armendi, nuk e di me Armendin apo, e kom pas, tani kom bo këta status quo. Kongën me Armendin klipin, a e ka qenë gjatë vitit. Kemi bo dhe intervista dhe për atë kongë. Apo, se ja kom njësë më plok, po harroj. Më steni se e di që mirë sa është gjithmonë sartë bëjnë klip, është gjithmonë intervista dhe tash po përzien për cilën nuk kanë. Po, e vërtet është po më përzien në cilin klip, në cilin intervist fundit e kom bo, po ka qenë konga me Armendin, mas kongës që kom fitu çmimin, vendin e parë. Aja ka qenë e fundit, tash po menoj kjo status quo. Qëto kanë qenë diçka ma e rejs ka pas kur gjë për mu. Po menoj rreth kongës. Mirë, s'me ta po dhe një pytja ashtu pak private, që do mu përgjegj është okej, që s'dojnë apet okej, o përfol shumë kove të fundit në përmedia që jendon nga i dashuri, është e vërtet, apo? Jo, nuk është e vërtet, po njerë të regoj që kam të dashur se dysa ndoshta nuk e din, shumica e adhërusve nuk e din, edhe zditja ma ke bo pytjen që a ki të dashur. O, ta këmbone. Jo, nuk jem dapi të dashurit, ato jam veç thashe theme si zakonisht. Okej, faleminderit që ceke këto, kjo është ekskluzive për Ziko TV. Edhe këshirë bani një me një titull atë. Okej, atër mirës që s'kime shtu diçka për fond për mbyllim emisionin. Jo e do, veç ju falenderoj juve shumë, falemderit edhe për televizionit, kaq. Suksese edhe në tardhmen. Falemderit gjithashtu edhe ty suksese. Faleminderit shumë. Okej, kjo ishte intervista me Mirsa Kërqelin për klipin e fundit Status Quo. Klipin e pat edhe ma herët, shpresojmë që ju ka pëlqy dhe do të vazhdojmë ju pëlqy. Mbetëm veç me përshëndet keqa full pack me kamerë edhe shimi javën tjetër.